takojmë edhe këtë të njëjtë data 13 nëntor. Jemi në mes të muajit nëntor thuajse. Jemi së bashku në transmetim direkt deri në orën 11. Janë plot 2 orë, të cilat ne kalojmë së bashku në programacionin e pasur të televizionit Klan dhe shumë të dashur për çdo familje shqiptare. Pikërisht para ditën ne kemi një ftesë të përhershme nga e hëna në të premte, që t'jeni këtu me ne. T'ju shoqërojmë me receta shumë të mira. Receta të cilat duhet jenë gjithmonë të thjeshta për të realizuar me produkte që gjinden kollaj dhe patjetër që mund t'i provoj kushdo që t'i përgatis. Nga ana tjetër dhe temat janë të shumë llojshme. Larmishmëria e karakterizon këtë program, kështu që se çfarë kemi sot unë gjithmonë ja tregoj përmes përmbajtjes. E shohim bashk. Kemi recetën e parë, fileto peshku që do të gatuhet aq mirë, aq shishëm, do ta shihni dhe vetë. Receta tjetër do të jetë tagliatelle me karkaleca burani. Jetë me ritëm edhe në pension. Mburoja kundër vetmisë dhe sëmundjeve. Do të flasim pikërisht për këtë, për përfshirjen e të moshuarve në jetën sociale dhe familjare. A janë ata të përfshirë, a janë më veçmas të veçuar, cilat janë aktivitetet që zgjedhin sot në ditët e sotme të moshuarit që jetojnë këtu në Shqipëri. Ka tematika patjetër aktivitete që mund të realizojnë të ndryshme, por sa terren gjejnë edhe këtu në vendin tonë, sa e mundur është, sa e praktikojnë, sa e përqafojnë të moshuarit një aktivitet të caktuar, që ndoshta jashtë vendit mund të jetë diçka fare e zakonshme, këtu mund të mendohet dy herë, siç për shembull mund të jetë një udhëtim jashtë vendit. E shumë gjëra të tjera do t'i diskutojmë së bashku me të ftuarat. Tani do të shkojmë menjëherë tek Shef Klajdi. Sot jemi me të, është Shef Klajd Maja, i cili është bashkuar në program për të sjellë recetat. Janë receta shumë të thjeshta, pavarësisht se ai është një shef kuzhine, pa diskutim që kur vjen këtu në shije shtëpie, e thjeshton të gjithë procesin edhe e bën të arritshëm nga kushdo që dëshiron të gatuajë recetat e tij. Shkojmë bashkë. Dëshirën e mirë që të sjellim sot 2 receta të cilat janë me bazë peshku. Në fakt të parën, për të renditjes që patëm në përmbajtje, do të bëjmë tagliatellet për t'i dhënë kohë që të piqen pak në furrë, sepse është një recetë që do të përfundoj në furrë. Unë i dëgjova më herët Shef Klajdin, se Shef Klajdi gjithmonë mi prezanton recetat ndjes dhe natyrisht që edhe unë të kem një ide se çfarë do të bëjmë, po mbi të gjitha të kuptojmë diçka që janë shumë të realizueshme. Duke parë përbërësit, i keni të gjitha aty pranë, në mos në shtëpi, tek marketet afër shtëpisë tuaj. Atëherë, receta e parë është kemi tagliatelle, kemi karkaleca që e kemi shëruar dhe kemi lënë bishtat e karkalecave për zbukurim. Kokat e karkalecit do t'i zijem me qep karrotë dhe selino, janë të lara dhe pastruara mirë. Kemi verë të bardhë, hudhër, qep, kripe piper, parmigiano, edhe gjalpin, shumësht, miell. Kaq kemi përbërës për këtë recetë. Tani do fillim që të përgatisim bulionin e peshkut. Pra qep, karrot dhe selino. Karrot dhe selino. Do të hedhim kokat e peshkut të lara dhe të pastruara mirë dhe të lejmë të zihen dhe pa krip, të zihen rreth 10 minuta. Ndërkohë, në tiganin tjetër hedhim pastat. Pa krip. Tani do të marrim një tigan tjetër dhe do bëjmë do shtojmë pak vaj ulliri. Po, vendosim pema olive oil për recetën. Ku besoj këtu do vijojmë me përgatitjen e karkalecit. Po, tani do fillojmë përgatitjen e karkalecit. Atëherë, sheh peper në kubike.
imët dhe bëhet gati një përbërës i rëndësishëm, gjithashtu që të besoj jep shumë shije dhe plotëson atë çfarë do të përgatitet në kakalecin. Pak hudhër. Të prerë në feda. Dhe të razojmë pak. Po mund t'i largojmë pak. Ta ulim pak temperaturën? Po, mund ta ulim pak temperaturën e kësaj. Ne pa provojmë mirë këtu. Shumë mirë. Okej. Pra janë 3 në pianur si që shihni, e na e parë janë vetëm kokat e karkalecit me karrot, qep dhe selino, që është pikërisht ena këtu, do të marrim lëngun pra. Këtu kemi vendosur tagliatelet për të zier dhe tek tigani po punohet qep pudra për momentin dhe pema olive oil. Dështojmë kakalecat në tigan për t'i skuqur pak. Dhe ndërkohë, ne do përgatisim pak bashamelin e buranisë. Dështojmë pak gjalp. S'është problem, sa largojmë pak këtë. Në rregull. Se kjo zgjidh dhe me avllën e vet. Gjalpi Dështojmë pak lufra. gjalp për bashamelin e Ky beshameli do jetë për ta kaluar Kjo do në furrë. jetë gjalp, miell edhe shumësh dhe pak nga longu i kakalecave, kokave të kakalecit. Është pjesa kremoze, po Kjo themi që pjesa do ta kremoze dhe pjesa që e lidh pastat. Perfekt. Unë po ndalem pak tek gjalpi. Okej. Gjalpi që po përdorim për këtë recetë padyshim është gjalpi lufra. Ai gjalp i cili është pjesë e shportës tonë edhe që ne gjithmonë e kemi sugjeruar ndër produktet e lufrës. Bëjmë receta shumë të shijshme me të, mund të konsumojmë çdo recetë me shijen dhe aromën e mrekullueshme që i jep gjalpi i lopës lufra. Është gjalpi freskët gjithmonë padyshim, ashtu siç vjen nga lufra e përpunuar si duhet, mbledhur nga fermat edhe vënë në dispozicion një produkt i freskët natyral me njëherë te konsumatori më pas. Lufra ka zgjedhur që ta sjell edhe në paketime të vogla dhe në paketime të mëdha. Ky është 200 gramsh që kemi ne. Absolutisht i shijshëm, përveç se cilësor dhe realizon atë kremozitetin në rastin konkret që do të na duhet jo vetëm për beshamelin, për kremin, por edhe në recetat të tjera. Unë për shembull e preferoj shumë gjalpin edhe tek suprat. Në momentin kur filloj dhe gatuaj supën, një lugë gjalpi jep një shije të mrekullueshme. Atëherë. Dihet kjo. Tu ka ardhur momenti e kakalecat, do ta shuajmë me verë të bardhë. Po. Sa ta vulloj pak vera, e lejmë një anë këtë. Të vendosim pak kapakun. Sa aromë të mirë nga karkaleca. Sa ta vulloj pak vera. Tani këtu kemi shtuar gjalpin, që të bëjmë bashamelin. E ulim pak temperaturën asaj. Shtojmë një lugë gjys miell. Dhe ka vardisim pak që të japë një skuqje të lehtë. Po, po. Në rregull, të ndihmoj pak këtu. Më fal se unë ngadalsoj ndoshta ritmin tënd. Jo, s'ka problem. Shumë mirë. Ndoshta na duhet prap, edhe kjo na duhet, edhe kjo na duhet. Një garush dhe vogël më duhet, më të ndihmosh? Një garush dhe vogël? Patjetër. Atëherë, kjo do të ishte më mirë apo kjo? S'ka problem. Kjo. Edhe një kapse për pastat. Po. Atëherë këtu ne do shtojmë pak shumësht.
Oke, shumë bukur. E ky është qumshti pastaj. Tani do shtojmë pak qumësht. Është momenti për të shtuar qumësht lopet pasterizuar nga lufra. Qumështi freskët me të gjitha të mirat në fakt, një produkt i domosdoshëm për shëndetin, një produkt që duhet konsumuar rregullisht, është me kalciumin që është i nevojshëm për kockat, për shëndetin ton, por jo vetëm. Dhe natyrisht unë ju shtoj këtu përveç qumshtit të pasterizuar të lopës që përdorëm ne, keni dhe versionin tjetër Tradita, që është nga firmat e vogla, e përzgjedhur me shumë kujdes nga lufra, që ju të keni aromën e mirë të fshatit në produktet tuaja, qoftë kosi, qoftë qumshti, dhe të keni dhe atë efektin e qumshtit që është përdorur dikur në shtëpit tona, pikërisht atë aromë dhe atë shije e gjeni tek lufra. Mbetet historia njësoj. Do shtojmë pak krip te bashameli. Ajo të plotësohet pak tani, Atëherë sa të trashet pak, do shtojmë lëngun e kokave të karkalecit. Kokave të karkalecit. Dhe më thonë, gjithmonë nuk na shko kot. Kokat e karkalecit mund të bëhen përveç buljoni që mund të përdoret, mund të bëhen edhe pasta me pomodori, me verë bardh, dhe forlon të gjitha dhe siten me një sit të imët. Edhe krijohet ajo salca aroma e mirë. Një salcë shumë e mirë. Atëherë shtojmë pak buljon. Shumë e mirë dhe shumë e thjeshtë për të bërë një pjatë të veçantë. Me karkaleca mund të jetë ndoshta një drekë e bukur e fundjavës kur ju doni të gatuani diçka më ndryshe. Dhe realisht kjo do të jetë e gjitha e përgatitur bukur dhe shijshëm në pak minuta, siç mund ta shihni gjithçka është në transmetim direkt. Unë do t'ju jap pak recetën. A mund të jap pak recetën me shkrim të pengoj? Jo, fillo. Atëherë. Përbërësit e recetës tagliatelle me karkaleca burani janë 600 gram karkaleca deti, më pas kemi një qep të madhe, një thelpi hudhër, gjysmë gote verë bardh, 3 lug vaj ulliri, 100 gram gjalp, 40 gram miell, 250 ml qumësht, 100 gram parmigian i grirë, 600 gram makarona tagliatelle të freskëta, mundësisht nëse keni ato akoma më mirë, si t'i përgatisni dhe vetë ndoshta. Borzilok i grirë, të freskët të mirë, dhe besoj këtu përfundua me të gjithë përbërësit. Tani kjo bë masë kremoze. Po. Kjo është gati. Do ta marrim dhe një herë. Këte e fikim fare. Se makaronat janë gati. Të bëj një renditje të vogël atëherë? Po. Vetëm një moment, meqense të gjitha janë vënë në vit. Tani është momenti i montimit në tavë, kam përshtypjen. Tani është momenti i bashkimit të gjitha produkteve në një tigan, të bëhet një përzierje lehtë dhe do edhe të ta kish afër. Atëherë, për të gjithë juve, ndoshta një kujtesë të vogël, karkalecat hudhra qepa janë këtu, të gatuara me gjalpin lufra dhe ka një aromë zot sa të mirë dhe verë bardh. Këtu janë zier vetëm tagliatellet. Këtu është bëra i beshameli që jo vetëm me qumësht, gjalp edhe miell, por edhe me lëngun e kokës së karkalecave që janë këto këtu. Dhe tani gati t'i bashkojmë. Tani do marrim pak. A të bëm puna jo në rregull? Po. Se afroj afër, nuk është problem. Po ju kujtoj gjithashtu që pas pak, pra saktësisht gjatë recetës së dytë, kur t'jemi duke gatuar një fileto peshku, ne do të kemi mundësinë të luajmë përsëri për miellin Ola që është për çdo përdorim. Është ai miell që në fakt nuk duhet i mungojë asnjëherë shtëpisë. Ne thuajse çdo recetë realizojmë atë miell, sepse siç e ka emrin, është për çdo recetë të mundshme. Përfshir këtu ëmbëlsira, përfshir këtu edhe produkte të kripura. Ne kemi realizuar byrek, pizza, kek, gjithë qka, biskota, qëfar ëmbëlsire tjetër, nuk e di, petulla kemi bërë, nuk e di, çdo recetë të mundshme mund të realizoni. Edhe baklavan që do filloni ta mendoni dal nga dal ta përgatisni, e bëni pikërisht të miellin Ola për çdo përdorim. Kështu që gjatë recetës së dytë ne do luajmë përsëri për të dhuruar 25 kg miell Ola për njërin prej jush.
Atë do të shtojmë dhe pak ujë nga ujtit i pastave. Dhe do shtojmë beshamelin që të bëj atë lidhjen. Shkëlqyeshëm. Kjo është e Ta marrën atë enën më mirë që mos të lëm këtu. Japin një përzierje të lehtë. Nëse është shumë e thatë, mund të shtojmë dhe pak ujë nga i makaronave ose pak nga i lëngu i kokave të kakalecit. Këto të duan? Jo, tani nuk më duan Ti më. heq atëherë. Shtojmë dhe pak kripe dhe pak piperzi për shije. Të bëjmë gati pak borzilok të freskët. Të gryer lehtë. Dhe do ja hedhim sipër borzilokun dhe parmigiano. Perfekt. Ja, kjo ka përfunduar. Shkëlqyeshëm. Tani është gati për ta vendosur në tavë. Sa e mirë duket. Një super recetë. Është diçka ndryshe, jam e bindur që do ta provoni sepse është realisht një mënyrë tjetër për t'i servirur kërkalecat e detit që shijojnë aq shumë edhe besoj preferoni shumë. Edhe është një produkt që mund marrësh pra pak kërkaleca, por ama i jep gjithë shijen pjatës që do të konsumoni. Tham diçka ndryshe për të ofruar ndoshta në një drek të këndshme me familjen. Shtojmë dhe pak nga lëngu që na mbetet. Po jap dhe një herë tjetër recetën dhe më pas bëhemi gati për të shtuar djathin dhe borzilokun. Atëherë, receta për bërësit. Shënoni nëse doni ta provoni 600 gram kërkaleca deti, një qep e madhe, një thelpi hudhër, gjysmë gote verë e bardhë, 3 lugë gjelle vaj ulliri dhe 100 gram gjalp. Më pas 40 gram miell, 250 ml qumësht, 100 gram parmigiano, 600 gram makarona pra tagliatelle të freskëta dhe borziloku. Pikërisht e përbërësit e fundit, parmigiano dhe borzilok kemi ne tani. Tani do hedhim pak parmigiano sipër. Dhe pak borzilok të freskët. Dhe është gati. E sa do e vëmë ne këtë? Me 220 gradë për rreth 10 deri në 15 minuta. Perfekt, nuk do shumë atëherë. Sa të marrë një shije marrë një këto. faqe. Po e vendosim këtu në furr. Dhe për pak minuta, pra kur të kthehemi ne nga publiciteti, do të jetë gati. Kjo ishte receta e parë nga shef Clyde Maja. Më pas, kur të kthehemi, do të jemi me fileton e peshkut. Ajo do të ketë një shije shumë të mirë, sepse nga përbërësit kuptohet pak a shumë. Do të ketë ullin, do të ketë kaperi, salcë, pec djegës, hudhra, merrni me mend, pra do të jetë një recetë me shumë aromë dhe shumë shije të mirë. Gjithashtu dhe kuicin e miellit Ola. Bëhemi gati në del nga dal, marrim pecetat tona fino, këtu rregullojmë vendin dhe kur të kthehemi, do të jemi këtu për ju, t'ju sjellim recetën. Vazhdoni që ndroni me ne. Jemi përsëri bashk në transmetimin ton direkt këtu në Shije Shtëpie. Jemi me shef Clyde Maja sot. E përfunduam recetën e parë dhe për pak unë do ta sjell në tryez apo jo, sepse është bërë minutazhi, ndërkohë receta e dytë është fileto peshku. Receta e parë është gati. Ta sjell. Pa merak. Fileton e peshkut si do ta nisim? Kjo është një levrek, do ta filetojmë. Kam pak peshk kaçuke në vaj, hudhër, spec djegës të tharë, verë të bardhë, kaperi, ullin të zi, krip piperi zi dhe salcë. Dhe një fet bukë të thekur për shoqërim për peshkun. Sa e mirë. Pa e lë këtej. Okej. Edhe pastaj i afroj aty të ty. Ka dalë shumë e mirë. Fillimisht do të marrim peshkun, do ta filetojmë. Lloji peshkut që do zgjedhim? Peshku është levrek, mund të marrim dhe kocë,
Po mund të marrni dhe i peshk tjetër, vetëm të ketë pak tull dhe tjetë pak... Që të mund të bëhet fileto. Po, që të bëhet fileto. Pika duhet të jetë gjatë, e mpret. E vendosim. Dikush që do ta përdorim përsëri të njëjtën gjë që siç kemi bërë me kokat e kakalecit. Për të bërë lëngun. Po, për të bërë lëngun. Ndajmë. Atëherë, unë do t'ja hek gjithë lëkurën, për arsye që do t'a hedhim në tigan, dhe salsa dhe do t'jetë sa më e butë ke peshku. Shkëlqyeshëm. Atëherë, fileto peshku për përgatit shef Klajdi, ndërkohë që heq lëkurën, unë po ju tregoj përbërësit e tjerë. Receta është me këta përbërës, përveç pra peshkut, janë rreth 420 gram fileto peshku, do të vazhdoj me 2 thelpinj hudhra, kemi 3 fileto peshku arçuke me vaj ulliri, verë e bardhë rreth 50 ml, do të kemi ullin të zinj pa bërtham, nëse dëshironi t'i shtoni, po patjetër që i shkojnë shumë, kaperit kripur edhe këto sipas dëshirës për kombinohen shumë mirë, spec djegës, borzilok, vaj ulliri ekstra i virgjër dhe 250 gram salcë domate. Pa dyshim që do të përdorim vajin e ullirit Pema. Pema olive oil nga jugu i Shqipërisë. Është ajo recetë që i duhet dhe shkon për shtatë shkëlqyeshëm për ta parë dominancën që ka aroma e vajit të ullirit kur është ekstra i virgjër cilësor. Edhe Pema na e garanton këtë për t'i dhënë një shijet mrekullueshme pjatës fileto peshku, që kombinohet aq mirë pastaj edhe me salcën, edhe me borzilokun, edhe me ullind. Merrni me mend, është një pjatë me atë aromën e mirë mesdhetare. Nga jugu i Shqipërisë, Pema olive oil vjen menjëherë në tryezat tona. Faleminderit Pema për këtë punë të mrekullueshme që bëni për të vënë në dispozicion vaj ulliri shumë të mirë për secilin konsumator shqiptar. Atëherë, me një pecetë të vogël, Me mjete. I hekim zjembat. Që të bëhet pastër, mirë e mirë. Mos të ketë asi. Hala. I heqim halat e peshkut mirë e mirë. Ndërkohë, ndër produktet që kemi në tryez, kemi dhe produktet ponti. Ponti do të kemi kaperi, do të kemi dhe ullint pa bërtham, të cilat janë gati. Pra ullint pa bërtham dhe me bërtham janë të dy variantet në treg, po për shembull siç do na duhet ne për këtë recetë pa bërtham, na vjen në ndim ponti, nuk merremi fare me këtë pjesë, është thjeshtuar totalisht gatimi, duke qenë se produktet janë jo vetëm të cilësisë më të mirë, por edhe ashtu siç na duhen në formatin e duhur. Dhe kaperit padyshim që dihet bëjnë një tjetër sim të aromës së të shijes dhe duhet qëndrojnë aty në frigoriferin e shtëpisë kaperit, sepse natyrisht nuk përdorni shumë, përdorni nga pak dhe ai kavanoz i vogël që po shohim tani përdoret më shumë se sa një herë. Dhe do ta shohim se si do të përdoret në këtë rast me peshkun. Hapa që do të ndjek shef Klajdi. Do të marrim një tigan dhe do ta ndezim në maksimum. Okej. Do hedhim pak vaj ulliri. Fillimisht do shtojmë pak hudhër të prerë në feta. Shtojmë dhe pak për aromë. Borzilok edhe hudhra bashk. Po. E largova pak sepse mos digjet shpejt hudhra. Po. Do hedhim pak kaçuke, peshk kaçuke në vaj.
Mirë, e vendosim sa duam në temperaturën edhe mund ta ulim. Mund ta ul pak. Se fillimi është lehtë, duhet ka vardisur kjo. Do shtojmë pak kaperi. Kaperit është produkt që përdoret në fakt për shije shumë mirë, po edhe duhet të dish ta përdorësh, ku ta përdorësh, jo çdo recetë. Pak spec të kuq të tharë. Unë po ndjej aromën e mirë të tavës këtu të karkalecit. Më shaqe mirë. Dash ka provuar në këtë mënyrë. Kjo është lojë aromën e saj. Edhe do i shtojmë verë të bardhë. Po. Do shojmë me verë të bardhë. I vendosim pak kapakun sa ta vulloj pak vera. Në rregull. Atëherë, filetët e peshkut i kemi gati. Kemi pastruar mirë. O bë dhe kjo punë. Jemi shumë mirë me kohën. Okej. Po bukën pse e kemi këtu? Por do? Bukën? Po, bukën një fet të bukë të thekur, që ta vendosin në anash pjatës, sepse peshku shko shumë me pak bukë të thekur. Atëherë kjo, po vullon. Të shtojmë salcën e domates. Shumë aromë mirë. Pak krip. Pak piper të zi. Shumë pak, sepse kemi dhe specin djegës. Po. Dhe dështojmë dhe disa ulli të zinë. Do ta lejmë të zier për një 2 minuta. Në rregull. E pastaj do shtojmë filetën e peshkut që të zihet e salca. Brenda në salcë. Po. Perfekt. Ndërkohë po pres bukën dhe po Të duhet një përgatis talier bukën e tjetër, thekur. apo është okej? Okej. Ja, ta ndihmoj pak shefin me këtë. Au, talierin tim. Ja, ku është një tjetër, më i vogël. Nëse të bëm punë për bukën. Në rregull. Fileto e peshkut do të gatuhet pikërisht me këtë aromën e mrekullueshme që ka këtu dhe mendoj se imagjinoni fare mirë duke marrë parasysh përbërësit që ka, që tek hudhra, vaj ullirit, borziloku, vera, kaperi kanë dhënë një aromë fantastike kuzhinës tonë dhe e gjitha do të kompletohet akoma dhe më shumë kur të shtohet edhe peshku. Dërgo pak bukë për ta vendosur më njanë, për ta shërbyer sa më mirë, të sekruar mirë. Se Të shtetuar mirë me pak vaj ulliri. Dhe nëse keni ndonjë me qenë se është me salcë, po. Ndonjë erës, rozmarin, trumës, çdo lloj erëse që t'ju pëlqej juve. Ashtu e Atë do shtojmë pak vaj ulliri. Heq pak Për thekin e bukës. Besoj se këto produktet nuk të duan më, apo jo? Jo, kam mbaruar vetëm pak lëngu buljoni si rujtëm shparë, shep karrotë selino, që është buljoni i peshkut. Dakord. Shtojmë bukën e thekur, bukën për ta thekur. Edhe me këtë kam mbaruar, po. Të rregulloj vendin që të vendos pastaj ato të përgatiturat dhe dal nga dalë këtej do bëjmë gati për kuicin. Atëherë, këtu do shtojmë peshkun, filetët e peshkut. Filetët e peshkut, që të zihen
bashkë me salsën. Lështojmë pak bërzilok të freskët dhe pak nga buljoni i peshkut. Në ta lejmë të zirë, 5-6 minuta. Ndërsa unë po zhvilloj kuicin atëherë. Po s'postojmë këtej tek Ola. Si thoni, luajmë së bashku, bëjmë gati telefonat, urojt keni parë recetat, shpallim kuicin. Tani, si gjithmonë, unë them të njëjtën gjë, shikoni gjatë publicitetit recetat e javës së kaluar dhe pikërisht me ato luajmë. Dhe sot kemi zgjedhur një tjetër recet ku është përdorur një nga produktet Ola nga Atlas. Së pari pres telefonata dhe më pas bëj pyetjen, nëse është gati. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Katerina. Mirë se erdhe. Më thuaj pak emrin. Orime për lokon, orime. Oh, faleminderit shumë, faleminderit. Jam bërë si studente kolegji. As më thua, doktor, me ashte. Ajo, s'ka ku shkoj më. Nuk ka ku shkoj më, po përpiqem me thënë drejtën të hiqja edhe një ose dy, po nuk. Jo, je ju fare, po them. Ja ke kaluar dhe atyre që më ndahen të... Faleminderit shumë, faleminderit për fjalët. Ka për ruan atë bukurin. Faleminderit. Jam Lida nga Laçi. Lida nga Laçi. Lida Shport. Lida, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Atëherë, receta me të cilën do të luajmë është një lazanjë që përgatiti zonja Vjollca, po në formën e supës me kërpudha. Nuk e di nëse të kujtohet. Po, më kujtohet. Dua cilin produkt Ola ka përdorur për atë recetë. Cili produkt Ola? A shiko, kemi një shumëllojshmëri produktesh Ola, apo jo? Përveç miellit për çdo përdorim, ka edhe ca të tjera. Po, më thosha ajo, ai miell misri. Sakt, mielli misrit Ola. Katerina, më thuaj. Kam ashtu dhe njërë tjetër për mielin Ola, se nuk gjeta atë kërpudhën. Se ishte, që më bërë shumë legjende. Që unë e kisha parë, edhe që asa zonja Vjollca, po nga utimi që nuk isha për në njërë me ju edhe, nuk i mora, nuk i dija mazatju ashtu. Se ke fituar atëherë, në qofë se nuk e ke fituar, nëse e ke fituar, duhet të shkosh gjithmonë, shiko, gjdo fitues ndodh po e njëjta gjë, gjdo javë, ai që fiton duhet të shkojë vetë tek fabrika. Unë në fakt mora për t'ju përshëndetur, sonja përmetare, jam ande nga ana e zonjës Vjollca që i rushin ato duar që i bën ato gabime dhe që ti kënaqesh shumë me ato. Po, është e vërtetë, është duarar. I pas në jetë ata dy hije që ke dhe gjithë të mirat të uroj zemër. Gjithashtu dhe juve, të lutem paraqitu gjatë kësaj jave në mos ti personalisht të kuti. Nisë kam besën në Tiranë, kam besën në Tiranë, të shkoj te fabrika. Faleminderit Katerina, shumë faleminderit. Të përshëndes, kënaqësi. Të përqafoj dhe nga larg. Edhe unë përqafoj. Faleminderit nga zemra. Faleminderit. Ciao. Gjithmonë e kujtoj këtë gjë, po e rikujtoj me qenë se ma kujtoj edhe Lida për meraku, edhe pse unë fakt gjithmonë ju a them, çdo telefonuesi ja them këtë. Dhurata duhet i merrni brenda javës. Në rastin e miellit Ola nga Atlas duhet shkoni tek fabrika e miellit, pra tek fabrika e miellit Atlas është në Tiranë Durrës, i gjeni edhe në Instagram, mund të kontaktoni. Ne u kalojmë sigurisht të dhënat, ata e dinë se kush do të shkojë që ta mirëpres dhe ta marr, ta tërheq dhuratën, kështu që kështu funksionon për të gjithë. Nëse ju nuk shkoni për ta marr, natyrisht që ne nuk kemi çfarë bëjmë, sepse ky është rregulli, kjo është caktuar se cili të shkojë të marrë dhuratën e vet. Sa i përket fabrikës së miellit Atlas. Për dhuratat e tjera, për shembull për vezët, ju kam njoftuar vezët Ovitale, hajdeni merrni këtu, dhuratën e Komoditës, hajdeni merrni këtu, dhuratat e Të-utës i merrni këtu në studio. Pra, për secilin unë gjithmonë ju a them që ju të mos humbisni mundësinë për t'i tërhequr dhe të dini ku të shkoni, të mos hutojeni dhe të humbisni rastin për ta marrë dhuratën, se fundja ndaj bëhen këto lojra, që ju të merrni një dhuratë simbolike në shenjë respekti mbi të gjitha, për faktin që ju na ndiqni, keni dëshirën e mirë që na ndiqni, kaloni kohën tuaj me ne ju jemi shumë mirënjohës për këtë dhe pse jo të mos provoni receta të ndryshme që gatuhen këtu me produktet që ne përdorim drejt për drejt. Tani po kthejmë te Shef Klajdi. Atëherë buka është ekur, është perfekt. Edhe fileto është gatuar aty, sa e mirë. Është gatuar dhe është pothuajse gati. Ose pak edhe tapën ande nga shefi. Jemi vetëm për montimin e pjatës finale. Ja, dhe këtë këtu. Në rregull.
të lumshin duart. Çfarë arome ka sot në studio? Si gjithmonë këtu gatuhet dhe puna ime është shumë e vështirë. Do të tregoj edhe një herë recetën e dytë. Ju tregoj se çfarë u përdor për fileton e peshkut. Shënojeni, provojeni për ta përgatitur peshkun në këtë formë dhe shijojeni. 420 gram fileto peshku, 2 thelpinj hudhra, 3 fileto peshku açuget që janë gjithmonë gati në ato kavanozat e vegjël në market, në vaj ulliri, verë bardh 50 ml, ullin të zinj pa bërthami, keni ponti, i keni fantastik gati, kaperi të kripur edhe ato ponti, spec djegës, borzilok i grirë, vaj ulliri ekstra i virgjër dhe 250 gram salcë domate. Atëherë unë kam zgjedhur dhe pjatën në ngjyrën e detit. Si gjithmonë merakli për këtë pjesë, për ta kombinuar çdo gjë. Filetot. Se servirja është e rëndësishme, ju e dini, sidomos shefat e kuzhinës që bëjnë gjithë atë punë edhe si të mos e prezantojnë si duhet. Okay. Me këtë aromë që pas ka, do ta gatuajmë. Me siguri edhe çunat e mi këtu do ta provojnë ta gatuajnë një recetë si kjo, se ishte super e lehtë. Shumë e lehtë dhe shumë e shijshme. Të lumshin duart, shef. Shumë faleminderit. Fantastik si Ne do gjithmonë. vendosim dhe pak bukë të thekur, unë po e vendos këtu që Shumë bukur është. jetë sa më të bukur. Pak borzilok sa për dekor. Shef Klajdi ka pemishten e ti. Ja. Të lumshin duart. Është gati. Oh, fantastik, për herë fantastik. Edhe buranin, se mos t'i ngel hadri. Po, edhe ajo të ketë Ta pak të zbukëroj pak. freskët, po. Dhe i Dhe bëm te burania paralel. një shpjegim të vogël, mund t'i shtojmë dhe pak vaj ulliri në fund, Perfekt. disa pika. Ja, ta afroj edhe këtë këtu. Dhe një plan përfundimtar i takon pastaj regjisë që të gjithë të shohin se çfarë u përgatit nga shef Klajt Maja. Sot këtu në studion ton, këtu në Shi e Shtëpie, të dyja recetat janë këto. Të lumshin duart e arta. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë që mundohesh të sjellësh më të mirën këtu në program për një audiencë e cila mund të përgatisë pra atë çfarë shikon nga ekrani. Shumë Faleminderit nga zemra. Faleminderit Do takojmë përsëri. Patjetër. Pa diskutim do takojmë përsëri me shef Klajtin dhe her pas here ne kemi ftesën gjithmonë për të që të sjell receta nga këto, kaq të mira, kaq të shijshme dhe të veçanta. Të përshëndes, të falenderoj. Faleminderit. Faleminderit. Pafshim. Mirë se erdhët. Që të takoj. Kënaqësia është e imja. Faleminderit shumë. Faleminderit, mirë se erdhët. Ja ku jemi, bashkohemi. Kemi një bisedë shumë të këndshme në fakt për të realizuar, po unë po prezantoj një herë të ftuarat dhe bashkë me Lindën bëjmë prezantimin. Mimoza Kalaja Moçka është me ne, faleminderit, kënaqësi shumë. Manjola Baçi gjithashtu është bashkuar sot këtu, faleminderit, kënaqësi. Mirë se u gjeta, shumë faleminderit dhe juve për ftesën. Mirë se erdhët. Më pas kemi Natasha Mio me ne për të na dhënë edhe ndoshta një eksperiencë personale në lidhje me temën. Faleminderit. Shumë faleminderit për Dhe ftesën. Zaçe Islami do të jetë përsëri këtu me ne, po pas pak besoj, apo jo Linda. Se unë jam në kuzhinë dhe nuk marr vesh fikse se çfarë ndodh, po Linda e di të gjitha. Po, ndërkohë, dua të shtoj që zonja Natasha tha kur të vijë Zaçi Islamit, do jetë në mes për ta respektuar se është i vetmi burri i panelit. E, po mirë, në rregull. Për të Ato punë e përkujdesur. dini juve. Do ta gjejmë një Syri kënd artistik. si për të gjithë, po njësoj vlen. Flasim për një etapë të jetës, Katerina, që nuk duhet neglizhuar, siç është mosha pas pensionit. Për shumë të moshuar duket sikur përjetimi është akoma më i madh, duket sikur i afrohen fundit, por jo gjithmonë do të kështu. Ka shumë të moshuar që janë shumë aktiv, ka shumë që zgjedhin edhe të punojnë, pra ta gëzojnë jetën edhe mos të bien në kurthin e moshës. Për këtë do flasim sot për të treguar se cili eksperiencën e tij, por edhe nga ana psikologjike si të ndihmojmë të moshuarit të jetojnë jetën më së miri dhe pas pensionit. Eksakt, edhe aktivitetet të ndryshme që mund të bëhen, pasurimin e jetës sociale dhe mbi të gjitha sa për te këshillave, sa reale mund të jenë këto këshilla, sa në zbatim mund të vihen në vendin tonë, a janë të moshuarit shqiptar të gatshëm edhe për të përqafuar të gjitha këto variante që këshillohen
për të praktikuar nga kjo moshë, e diskutojmë pas pak, vazhdoni që ndroni me ne, do mundohem të lë dhe hapësirë për telefonata në pjesën e fundit. Rikthehemi, Zoti Islami është bashkuar në studion ton. Faleminderit, mirë se erdhët. Mirë gjeta, faleminderit për ftesën. Tam do të flasim për ritmin e jetës në pension, pas pra daljes në pension, duket sikur gjërat ndryshojnë ca për jetën e njeriut. Aktiviteti për aq kohë sa nuk je në punë reduktohet. Do është edhe lidhja me miqt, me kolegë që kthehen në ish kolegë, ndryshon thuaj se një rutinë e zakonshme e jetës krijohet një rutinë e re. Si përjetohet kjo dhe si mund të pasurohet një ditë qoftë edhe në moshë pensioni? A mund ta nisim bashk? Si thua? Me shumë kënaqësi. Është një ndryshim i madh që përjeton njeriu pas daljes në pension, si mund ta përshkruajmë? U bën goxha vjet që kam dalë në pension, po do të them për vitin që dola, isha e gëzuar që arrita dhe dola në pension, me nder dhe me respekt nga gjithë atje ku punoja. Dhe kur fillova pensionin, nuk më dukej në një gjë e madhe, më dukej vetja po njësoj, shumë mirë. Vetëm duke ardhur dhe filluan mangësit, takimet me shoqet, ndaqe dhe thjesht, rutina e ditës që ngrihesh, vishesh dhe do të shkosh në punë. Trak frenoheshe në moment që përse nxitoj. Po. Tani jam në shtëpi. Por ne me shoqet që dolëm disa mësuese në pension, e bëm që një herë në javë do të takoheshim të mërkurave, në qendër do të pinim një kafe. Dhe ajo ishte një kënaqësi. Mblidheshim të gjitha, kujtonim, bënim. Duke kaluar vitet, pastaj dëgjoj, nënat kur dalin në pension kanë edhe na një nip, na një mbes më të vegjël dhe i rit, merresh me ta, sidomos unë që kisha punuar me fëmijët, kisha një kënaqësi të madhe. Zëre se po bëja një orë mësimi kur më vinte nipi dhe mbesa. Dhe kënaqesha bashkë me ta. Duke kaluar vitet, e ndjej tani që nuk jam ajo që kam qenë. Të zë malli sikur dhe për një orë mësimi. Ta kem të vetet tem. Po. Të shkoj të jap një orë mësim në Kopës me fëmijët, një prallë. Një për mbesa që kemi janë rritur, të tjerët janë largë, dhe kur vinë nuk e pranojnë atë prallën që u thot nëna, se shikojnë celularin. Por... është edhe mosha ndoshta, që nuk duan më pralla, me siguri. Ndoshta, se prallat tona mund të duken të vjetra. Por neve, po atë kemi atë mendim që themi, ndoshta ndikon pak. Me qënë se ju keni qenë pjesë e arsimit, nuk ka ndodhur që të merrni një ftesë sikur për një takim të veçantë, për shembull një orë... Gjatë këtyre viteve, te Kopshi, nuk po e them numrin, më thirrën dhe më thanë që mund të vish dhe vajta dhe u kënaqa jashtë mase. Sa mire pas kanë bërë një aktivitet të tillë. Po, të gjitha. Këto. Dua të them vetë mosha, se bisedova dhe me... Po, fillon dhe bie, në qoftë se dikur zgjatesha në bufet të merja pjatën ose të merja diçka më lartë, sot nuk e arri atë, se duket ka filluar trupi është shkurtuar. Ose të marrë një karike dhe të ngjitem, se do hap punë, se mos bie në karikja dhe do të hap punë të gjithve. Pra vjen vetvetiu. Në shpirt, njeriu mbetet gjithmonë ai që ka qenë, i ri. Ndoshta e kam gabim, psikologja të më thot, herë, haroj... Shpirti mbetet një vjeç. Një vjeç? Jo një vjeç, nuk e marrë me një vjeç, po e marrë me moshën e rinis më shumë. Ja ta dëgjoj pak edhe Zotin Islami, pse mendon që shpirti mbetet një vjeç? Shpirti nuk ndryshon. Mbetet fëmijë? Po. Ai që ka, si që ka, ja ka dhënë Zoti shpirtin ditën e parë që ka lindur, ashtë me atë shpirt vdes. Mënyra e jetesës, marrëdhëniet, jeta, puna, janë tjetër gjë pasaj. Po shpirti mbetet po ai. Kështu që janë dakord me zonjën, që shpirti është... Po me qënë se shpirti është ashtu i ri, i freskët, i gjallë, aventurier, lozonjar, si që është një fëmijë, si mundet të shfash në moshë të tretë pastaj njeriu këtë? Mjera e që nuk dita, nuk e shfaq do të dhe në moshën e tretë. Po si bëhet, se mua më duket e vështirë pak. Po që se i vdes shpirti ishtë i vdekur. Si e praktikon? Pra rutina juaj e përfshin këtë ndryshim? Unë jam në pension, po nuk jam pensionist. Sepse unë vazhdoj të punoj. Ju punoni, po. Edhe sot, tani që erdha këtu, erdha direkt nga gjykata.
unë nuk mund të përfityroj do të vete të ripa punë, sepse unë në kafenes vete, pi një kafe në mëngjes, edhe ajo është e gjithë punajme, nuk shkoj as për tavlë, as për domino, as për si që rinë pensionistët. Unë jetoj dhe punoj, dhe jam një jetë gjallë. Sa të kem mundësin, mëndjen në kokë dhe aftësin fizike, unë do vazhdoj të punoj, se nuk mund të rridot pa punë. Është profesioni që ju vjen në ndim në këtë rast, edhe pse në fakt kërkon shumë studim, kërkon energji? Jo, nuk është profesioni vetëm, është kërkesa ime për të patur një motiv në mëngjes që unë ngrim nga gjumi. Se tha mësusja që kur do lajmë pension, tha një javë e parë, thosha qarë do bëjmë, me se do merem, mungesa e motivit, është e rëndësishme. Pra, mjera e që nuk ka një motiv, kur ngrihet në mëngjes për të dalë. Edhe neve gratë që jemi pensioniste, për mendimin tim, është ajo që thamë, unë nuk mundem të ri ullur në shtëpi pa bërë diçka. E kam, ose do shkruaj diçka. Shkruaj për veten time, kush jam unë, kam fillu. Mba ndoshta një ditar? Dhe ditar kam mbajt, sidomos në kohën e Covidit, por dhe shkruaj, kush jam unë, që kur kam filluar, që kam lindur, sa mbaj mantun, e deri ma shtu, le të jetë fletorja, bloku, aty, nesër do të shikojnë fëmija, se zën e qeshit, na njerë, mama, qëfar bën? Ose do mere me një pundore, nuk shof mirë në sytë, po ama një thes e marrë dhe e qëndis, me gjilpër të madhe me akrelik, një pundore, shqep një triko dhe bëj një copë për të ashtruar mbi divan. Ajo është një gjë që nuk ridot. Nuk mundem të ridot. Pyes pak Manjolën për këtë dëshirën në fakt për të vazhduar dhe për të qenë aktiv, sepse nga ana e shoqërisë, duket sikur ne i frenojmë njerëzit tani që deri këtu ishte koha jote për të qenë aktiv, për të punuar, po ndërkohë njeriu vazhdon edhe jeton edhe dëshirën e ka së brendshmi. Shumë e vërtet. Këtu në studio kemi njerëz shumë energjik, njerëz që kanë punuar dhe e kanë dashur punën. Dhe unë mendoj që ka të bëj shumë profesioni që ne bëjmë. Pra, angazhimi që ne marim në jetë, qëllime që ne vendosim jetës sonë. Pra, edhe profesioni ne na identifikon edhe në bazë të karakterit tonë. Jo domosdoshmërisht, por është një iniciues. Njeriu, kur i vë qëllime vetes, pra bën atë punë që do, gjithë jetën e tij do ta shohë veten të angazhuar. Pra, shpirti nuk plaket. Ne na tradhton fizikurin, po shpirti është ai që nuk plaket. Pra, sa më të gjata, sa më të qëndësishme të jenë qëllimet tona, ne do të jemi gjithë jetën energjik dhe ne nuk na kufizon asgjë përveç shëndetit ton fizik, sëmundjeve kronike që mund të kemi për gjatë jetës sonë. Por, është vërtetuar që njerëzit që kanë pasur dhe sëmundje e kanë vazhduar aktivitetin e tyre fizik, atë pjesën e pasionit të tyre e kanë zhvilluar. Pra njeriu duhet jetë kreativ gjatë gjithë jetës së vet, pra ta doj veten e vet, të ketë respekt për veten e vet dhe të krijoj habitatin e vet, pavarësinë e vet, që të ketë respektin në fund të jetës së tij. Pra të jetë gjithmonë i angazhuar, ta doj veten dhe fëmijët që do të kenë jetë dhe familjen të krijuar do ta shikojnë që sa respekt ka ky prind për veten e vet dhe gjithmonë do ta qëndërzojnë, do ta huazojnë nga karakteri i tyre dhe do ta brëndësojnë tek vetja e vet. Pra ne jemi gjithkohës në kërkesa për veten tonë, nuk do ta humbasim këtë dëshirë. Të pyes për pjesën. Diçka të lutem. Desha të pyes si psikologe, a ndikon kur se thamë që së muresh ka arsye të ndryshme që e ndërpret aktivitetin dhe por shpirti do që të vazhdosh. Atëre ndikon vazhdimi i aktivitetit të këshirimi së mundjes? Po, ndikon, patjetër që ndikon, sepse ti e vën në lëvizje trupin tënd. Dhe kjo të bën që ti të harrosh atë çfarë ke, sepse është gjithçka psikologjike. Ne na dhëm koka dhe themi, atëherë për ta shëruar këtë dhimbjen e kokës, duhet ta marr medikamentin. Nëse ne do ta lëm veten që mos ta marrim atë medikament, pra atë paracetamol, na kalon, sepse e humbasim vëmendjen me diçka tjetër. Pra, na merr ritmi dhe kështu edhe me sëmundjet që mund të jenë kronike, fillojnë dhe i përmirësojnë në bazë të aktivitetit fizik dhe në bazë të asaj çfarë duam ne se si të ndihemi sot.
Pra ne ja vëm vetes, do ndihem mirë sot, e sugjestionojmë veten tonë për të thënë që unë sot do jem mirë dhe do kem energji pozitive. Është një kontroll që ne i bëjmë vetes sonë dhe i themi anës subkonsciencës sonë që, shiko, e ke këtë anomali, do jetë aty, por pak më vonë. Ma fillo dhimbjen pak më vonë. Jo tani që të mbaroj këtë punë. Kjo që thot ju tani, është materializuar në fëmirin tonë, kur në adhim të veshjo ose dhe balla, dhe në thoshtë e prinë, mos të rego. Kjo, më vonë, kur u rrita dhe kuptova dhe... Që është një mekanizëm. Kjo është një mekanizm i vetëmbrojtjes. Që të mos e kështë mëndin ati. Dhe po se pat e mëndin ati, në atë pjesë të trupi që ke smur, që të dhëm ose ke dhimje, tëk e kalon. E kalon. Dhe shumë e sakta i thati. Faleminderit. Brezi jonë më duket si kur është më i fort se ky brez që po vjen. Ndoshta e kam gabim, Tu do ta diskutojmë. Do ta diskutojmë. Me cilën mosh, thoni, që është më i fort? Me cilat mosha? Me brezin për shembull të 30-a, 40-a që jemi ne? Po, me ju. Me ju. Me ju? Po pse jemi më të dobët ne? Sepse nuk keni njohur vuajtjen. Ajo është e tërë, do ta. Nuk keni njohur. Jeni pasur më gati gjërat. Ju dhe tani, vim ne ju mbulojmë natën kur zbuloni nga... T'ju korrigjoj pak? Mere me mënd që pas kemi bërë ne me fëmijët. Është e vërtet, bje dakord deri diku, ama ky brez sot është shumë herë më i zgjuar dhe më i përgatitur. Po, atë dakord. Pra nuk është naiv si që kemi qënë. Nuk mundem të komunikoj dhe të flasë. Jo, pa tjetër vjen. Nuk mundem. Lutem. Po do projtë, do të them se nuk jam dakord. Dhe gjo, unë e pranoj këtë. Merë një maturant që ka mbaruar gjimnazi sot, pyete për historinë, për geografinë, për skeca shoqërore, është zero. Pyetje për anatominë dhe biologjinë e trupit. Hiç fare. Mënyra e të mësuarit ju e krahasoni me kohën kur keni qenë ju maturant apo me tani se tani është shumë më madh. Do latë shkolla, unë nuk e kam tek mosha. Shkolla sot ka mangësi të mëdha dhe duhet parë sistemi arsimor, se kam mësuesen përpara, që ka mangësi të madhe në tekstet shkollore, në përgatitje. Këtu e kisha. Parë si intelekt mund t'jeti zgjuar. Janë më të avancuar brezi juaj. Por kanë mundësinë e ndihmave teknologjike. Vetja ime, por mund të bisedoj diçka me vajzat për kohën, për të gjitha, tak të riqem, e ndjej që nuk jam e barabart me to, për shumë gjëra në këto. Me gjithatë dhe ju po e kapni ritmin. Duhet të kenë të drejtën, edhe kjo moshë, që të bëjnë trajnime teknologjie, që të mos të ndjenë veten, të cënuar, të përjashtuar, dhe i bëjnë mirë këti brezi. Shumë dakord me ju. Ndërsa brezi juaj, dhe më të vegjilit nga ju, nuk e dinë që është libri, dinë që është celulari. E kanë aty. E kanë aty që le të... Jo, nuk e kanë aty. Kur në kurës nuk zëvënsohet libri. Këtë nuk e di do bjerë në paneli apo jo, por si libri s'ka. Si dhe si emocion, absolutisht. Po. Për informacion të shpejtë... Si arrini të jeni në korente? Unë jam bashkë me bashkëshortin tim, gjithmonë, po dhe kur jam vetëm, kam një telefon që për të duan me gjejmë me atë telefon ku t'jetë ose unë. Nuk e dua me zemër. Nuk e duat në celularin. Kjo e bën atëre, nuk e do sepse të vështirëson pak, të vështirëson sepse nuk e kupton mirë dhe prandaj. Po kërkon durin. Ti je largë celularit? E ke zëvendësuar me diçka tjetër, zënë Natasha. Doja t'ju pyesja nëse pra marrëdhënia me punën ose të qenit aktiv, ju ndihmon edhe në raport me familjarët, se duket sikur nuk pranohet të thonit kollaj, është i moshuar apo është nuk është të vret, të rëndon psikologjikisht, prandaj njeriu do që t'jetë e gjithë kohës me ritëm të shpejt. Shiko, duhet t'jesh vetvetja në çdo kohë, si në familje dhe në shoqëri. Ky është parimi themelor që kam unë. Por lidhur me ju, me brezineri, kam pak kënaqësi të mëdha. Dhe unë, si gjithmonë, shkoj kundër rrymës dhe po e them që mungesa e librit dhe dalja e këti në dritë, po vret edhe fëmijët e vegjël fare, ata që janë 1 vjeç, 2 vjeç,
kanë gjetur një zgjidhje të lehtë prindërit e rinj, ju keni. Mirë zoti, s'kam edhe ju me telefon në dorë jeni tërë kohën. Nuk ka lidhje. Kjo është ai është mjeti domosdoshëm. Po pric, ndërhyrje gabim, unë s'lë të vetëm tutje. Pse? Jo, mire ka. Jo, nuk e kam mirë. Mire ka, Katerina, sepse në kohë kur doli televizori, na thoshnin dhe u thoshnin fëmijëve, mos shikoni televizor, vetëm ka që visionin e fëmijëve. Të dal atje se pse jemi më të fortë neve? Po. Unë dhe ju dhe zonja, ne jemi shumë herë më të fortë se këta, sepse ne televizor s'kishim. Bile unë moshën 10 vjeç kam pa radion për parë dhe dritën elektrike, se jam rritur në Kurvelesh. S'kishte as dritë as radio. Dhe shokun më të mirë kisha librin. Dhe qatë erës, deri sot e kësaj dite, unë nga libri nuk e i do dorë. Nga libri nuk ndajmë. Dhe atë që libri sa jep kinemaja dhe filmi. Pse? Do marim romanin të Mjerët, të Viktor Hugojt. Të lexosh librin, me të shikosh filmin, jemi largë si nata me ditën. Sepse filmi të heq mundësin të fantazosh vetë. Atë që lexon ta imagjinosh dhe ta përjetosh. Ndërsa në filme merr të gatshme dhe merr fantazinë e regjisorit e skenaristit. Po jo të vësh imagjinatën tënde në punë. Pra ka rëndësi shumë të madhe libri. Dhe ju vazhdoni përveç se për shkak të punës, të profesionit, si avokat, vazhdoni dhe lexoni për shembull për kohën tuaj të lirë, për dëshirën tuaj. Po, s'kam ngërë bukë se kam lexuar libre, sa lexoj akoma, nuk rridot pa libri. Jeni akoma pra me dëshirën për të shfletuar libra gjatë gjithë kohës. Se kjo mban edhe, mendoj, memorien më të freskët. Kujtesën më e drejtë shqip. Njëri mëson, plaket duke nxënë na kanë thënë dikur në shkollë, në fillore, apo e kam gabim. Njeriu plaket duke nxënë, plaket duke mësuar. Ajo vajza 4 vjeçe, do më lejoni ta them, shkon për të kërkuar tek gjitoni, tek komshiu i tyre, kërkon që të marrë ca thëngji të ndezur për të ndezur zjarrin. Dhe vete i thot gjyshi 80 vjeç, i thot më vajzë, me që do ta marrësh zjarrin ti, i thot. Në dorë, i thot, po si në dorë, i thot, përvillon duart zjarri, jo, gjyshi, i thot. Mbush mi duart me hi, dhe mbi hi, mburë thëngjit, dhe unë, dhe ai në 80 vjeç mësoj se si të transportonte thëngjit e ndezur në dorë, pa u djegur. Pra njeriu mëson gjithmonë. Vëjmë vetëm një shkëputje të vogël publicitare, kthehemi pas pak për të vazhduar me bisedën. Rikthehemi. Mimoza, ju jeni në krye të një qendre të kujdesit për të moshuarit dhe jeni në kontakt të drejt për drejt me nevojat e përditshme që ka kjo grup mosh. Do doja të dija nga eksperienca juaj se si është në fakt kërkesa e tyre për të përballuar një ditë sa më të bukur, sa më aktive për ata. Si është në fakt dëshira, se tham shpirti është i ri, fiziku nuk lejon. Si gjehet balanca në këtë mes? Unë dëgjova shumë këtu dhe u fol shumë për persona krejt autonom, për persona aktiv. Në fakt atje janë persona jo kaq autonom. Janë persona që po përjetojnë një problem të tyre shëndetësor, qoftë fizike, qoftë dhe psikologjike, të cilët ata kanë shumë nevojë, do të thënë në radhë të parë, të rikuperojnë këtë pjesën e prishur të kësaj balancës, si të themi, por gjithashtu kërkojnë dhe ndihmë në asistencën për t'i kryer shumë nevoja bashkë me ne, të cilët nuk i kryejnë dot vetë, por aman edhe ata ritmin e duan shumë aktivitetet të bëjmë në qendër, duan shumë bisedat të bëjmë, duan shumë atë orën e mësimit që i ka munguar. Unë jo më shumë se para një javë ju bëra diktim, me 5 fjalit të thjeshta, ku ata të shprehnin çfarë të mundeshin, mirë po unë aty kam persona që janë jashtë realitetit, të cilët janë demencat, dhe që bënin vetëm susta në letër, por ai ishte kaq i përgjegjshëm për atë që po bënte, dhe kaq me përgjegjësi madhate letrën në dorë, sa unë kam ngelur pa mend, ose dikush tjetër që shkrovi me një bukur shkrim kaq të bukur dhe i shkruante një letër vajzës, të cilën vajza kur e vjen nuk e njeh. Nuk e njeh fare që është vajza e tij, por ama në letra i drejtoi me emër dhe i shkruante dhe i thoshte gjithçka çfarë ndodhte në qendër. Dhe ne për këtë jemi çuditur, dhe është 95 vjet jo pak, dhe ka 5 vjet që rin tek ne. Kështu që dhe ato ritmin e duan dhe pse janë në shtrat, dhe pse janë të paralizuar, dhe pse janë në karrocë, dhe pse janë me demenca, e duan kaq shumë, duan muzikën, duan argëtimin, duan matematikën, duan të lexojnë libra pafund, sikur dhe vetëm t'i shfletojnë,
dhe në psikologjinë e tyre ajo është në libër. Për shembull kam një arsimtare që merr dhe bën apelin për ditë dhe një ditë mos ta ketë letrën aty ku të bëj apelin ajo mërzitet dhe mënyra që nuk di si ti kërkoj gjërat, do me thënë e kërkon me agjitime të vogla dhe ne e kuptojmë shpejt letrën Adrianës, si themi ne, sepse kjo do bëjmë apelin dhe i afrohemi. Kështu që ajo është një jetë kaq dinamike, duke përjashtuar problemet shëndetësore që kanë, për kujdesin që ne japim për ato, lodhjen e madhe të kujdestareve fizikisht dhe psikologjikisht, domethënë sepse merren me pesha të rënduara, merren me probleme shumë të rënda psikologjike, të cilët jo të gjithë të manifestojnë ose mund ta marrin komandën nga ne dhe mund ta respektojnë, por na duhet shumë punë për të arritur deri aty. Kështu që unë prap jam me këtë ritmi që ritmi duhet edhe në atë moshë, duhen lëvizur. Për shembull, ne shpesh nuk i lëmë në shtrat, edhe pse janë në gjendje shumë të rëndë, sikur dhe 10 minuta t'i ngrejmë nga shtrati. Me thëna, ne i quajmë si një fiskultur, ne i quajmë si një identifikim të problemeve që mund të ketë, sa do rezistoj i ngritur, sa do ta mbaj ekuilibrin, sa do ta mbaj qafën, si do të gëlltitet. Me thënë, të gjitha ne këto janë të përfshira në këtë lloj ritmi, të cilën na ikën kaq shumë sa ne nuk e kuptojmë se si na ikën ditë. Edhe pavarësisht gjendjes shëndetësore, duke menduar për shembull demencat që ndoshta nuk kujtojnë çfarë jete kanë bërë, çfarë profesioni kanë patur, familjarët e tyre, prap ka vend për të kërkuar, për të kërcyer, për të dëgjuar muzikë, për të jetuar praktikisht. Patjetër. Do të thënë, unë kisha mbrëm, ja tregova dhe Ermelindës, kisha mbrëm një që na u agjitua shumë dhe ka qenë dikur drejtoreshe një shtëpi e fëmijë në Shkodër. U agjitua kaq shumë dhe ajo në fakt po bënte një AVC tranzitore dhe që e bëri. Dhe mënyra që ne nuk po ushinim dot, na përplaste pjatën, pra ajo kishte një siklet që nuk dinte të na e thoshte. Se dhe këta kështu komunikojnë, pra duan të shprehin diçka, por nuk arrin dot ta shprehin dhe shprehin me veprime, me gjeste, ndoshta me agjitime, ndoshta dhe me agresivitet. Dhe unë kam shkuar shumë afër dhe këndonim bashkë, se dhe unë këndoj bukur, dhe ajo u qetësua dhe vetëm më shikonte mua dhe aty kuptova që ajo po bënte një problem shumë të madh, sepse nuk arrinte të artikulonte si çdo herë tjetër. Domethënë nuk artikulonte fjalën qartë. Kur mua më thoshte sa bukur këndon siç më thot gjithmonë. Po mezi artikuloi dhe aty me një reshtrim morëm mjekun dhe sot shqyr Zotit ka gdhir shumë mirë, sa kur i çoja fëmijëve të saj me një video që ti qetësoja, me thënë ata vetëm domethënë më çonin për qafime nga larg, me thënë që Zot faleminderit, sigurisht që nuk është merita jonë, se këto janë gjëra që janë dëshkuara, por vigjilenca është shumë e rëndësishme. Sa doja ta thoja, vigjilenca, prezenca është shumë e rëndësishme gjithashtu. Shpejt, po. Dhe po mendoja që jo të gjithë për shembull janë me këtë lloj vigjilence në prani, nëse nuk e kanë dua të them që dhe ne që jemi dhe mbajmë veten për aktiv, domethënë kemi forcën e njëri tjetrit me që jemi bashkë burrë grua, ngreu sot. Fakti që jemi këtu jemi aktiv, jo e mbajmë veten pra. Ngreu sot ti, sot do dalim. Pritë them se kam punë, leri grua, do vi koha dhe do të rish në shtëpi. Prandaj hajde dalim, thjesht, dalim, pim një kafe, një pazar dhe kthehemi të dy bashkë. Por vetmia në shtëpi na vret na njerë. Vetmia në shtëpi sepse nuk ka pjesëtar të tjerë. Po, nuk ka pjesëtar të tjerë, fëmijët janë të gjithë në shtëpitë e tyre dhe kur bie dera, themi kush do të jetë dhe i njohim, po të jetë tre Erzilia, është njëra nga vajzat. Njeriu është krijesë shoqërore, nuk mund të jetojë vetë. Mund të them diçka shumë të rëndësishme për vetmin. Shiko, unë aty kam 7 vjet që punoj dhe domethënë në gjithë regjistrin tim regjistroj gati ke 300 persona të hyrë dhe të dalë gjatë kësaj kohe. Dhe në një statistikë që bëj unë, në një analizë që bëj unë, më rezultojnë të gjithë demencat që kanë jetuar shumë kohë vetëm në shtëpi. Dhe më të fundit kam rastin që më ka ardhur një grua shumë e mirë, shumë zonjë grua, të gjithë ashtu janë, po domethënë kjo nuk ishte shumë e rëndë fizikisht, ishte shumë autonome, por nuk i njihte fëmijët e vet dhe sillej në mënyrë shumë agresive me fëmijët. Dhe kur erdhi djali vet dhe vajza dhe e dorëzuan si thua tek ne, të them të drejtën u mërzita shumë dhe kur pash atë agresivitet, si doja bëj unë tani me këtë, se kjo do bëj dhe me ne. Mirë po, ajo më njëherë, sigurisht që bëm vizitën, gjën e parë që bëjmë vizitën me mjekun dhe jep mjekimin e duhur, jo gjumë dhënës,
por që të qetësohen nga këto agjitimet apo halucinacionet, dhe ajo mund të ketë, ka gati 2 muaj tani që vjen vet, ulet vet, rin vet, dhe kur vjen momenti që të gjithë shkojnë në gjumë dhe ajo mbetet vetëm, ajo kthehet përsëri në origjinë. Pra këtu kuptojmë që atë e ka mbytur vetëm vetmia. Dhe shoqërimi që ri me ato gratë që flet me ne, që përkujdesemi, ajo ndjehet mirë dhe i do jashtë mase ta përgdhelësh. Nëse një ditë nuk e përgdhelim dot dhe harojmë, vjen vetë dhe thot, po ku je, nuk të kam parë. I mungon dashuria e pjesëtarëve të familjes. Dhe është gjë shumë e madhe për ata. Një mungesë që nuk ja zvendësojnë dot, sado që të përpiqen të pozojnë atje dhe personeli. Ja plotësojnë kujtimet e të afërmve të tyre, të fëmijëve të tyre. Gjithë ky rrugtimi që kanë përshkruar së bashku, kujtimet të cilët të mbajnë të gjallë. Kjo pjesa e folesë së bosh i prek këtë lloj brezi, këtë lloj moshe, sepse vetë stili jetesës ka ndryshuar dhe i bën ata të prekshëm. Nuk janë të përgatitur për këtë lloj stili që të jenë larg fëmijëve, se fëmijët mund të jenë të angazhuar, ose edhe mbase për t'i lënë në qendra se mendot në shoqërinë tonë sikur është largesa, jo se janë sikur është braktisje ti qosh të dërgosh në një qendër. Këto qendrat rezidencë apo qendra ditore e bëjnë më pak pjesën e vetmis, pra e shuajnë disi dhe janë duke u përpjekur të mësohen me këtë. Mirë po, në vitet të mëparshme, pra ko më parë, e kanë pasur të vështirë, për hir të vërtetës, sepse nuk janë mësuar me këtë braktisjen e menjëhershme. Për këta quhet një braktisje e menjëhershme, pra emigracioni i vendit tonë që ka përfshirë, është quajtur disi si braktisje. Ajo është plagë e madhe që do të mbyllet. Patjetër. Sepse mos harroni që para pak kohësh u gjet i vdekur në shtëpi 6 muaj më mbrapa, një i moshuar në Korçë. Në Korçë, po. Do të themi po dhe vetë ata njerëzit e tij duhet të dinin një Po desha të pyes zonjën. Ja që është realitet. Ju jeni institucion që financohet nga shteti? Jo, ne jemi institucion privat. Jo që s'financohemi, por edhe taksat i kemi shumë të rënda. Që s'duhet i kemi, se unë vi nga një studim jashtë për këtë punë, ku të gjitha këto institucione fare. Po thoja Katerina që është një proces të cilët vjen një moment. Pra, ne ndihemi të vetmuar her pas here, edhe kur jemi në këtë moshë, edhe në moshë më të re, por e kalojmë me këto qëllime që i vëm vetes, me punën që kemi. Vjen një moshë kur ne na lë gjendja fizike dhe prandaj ndihemi ne të vetmuar, sepse nuk kemi përçapje për të kryer atë qëllim, dhe prandaj ndihet më tepër te kjo moshë vetmia. Duhet parë dhe kjo pjesë. Është më mirë atëherë të merren masa edhe përmes qendrave të ndryshme që ka vendi, se sa mbajtja në shtëpi ose se në shtëpi jo të gjithë kanë mundësinë të qëndrojnë me një njerëz. Duhet të bëj për mendimin tim dhe qendra për pleqërisë ditore. Pra, ku ne pensionistët janë ato qendra. Ka qendra ditore. Ka qendra që jo të gjithë mund të kenë mundësi të shkojnë. Ne po flasim për personat jo të mundur. Ka asistencë shtëpiake, por ka edhe rezidenca që përmendi edhe zonja Mimoza. Se ne dhe kur takohemi pleqëri bashkë, ne quajmë shtëpi të moshuar. Fillojmë të dhe tregojmë kohën tonë. Jo aksionet, jo zbori, po ku takoheni zakonisht? Pra gjithmonë në kafe, lokale? Ky është aktiviteti më tipik. Po, neve brezi jo. Nuk organizoni do diçka tjetër, aktivitetet tjera? Jo, vetëm që ta shumë mund të shkosh me fëmijët e tu, diku ati këtu. Po në shoqëri? Me shoqërinë, dikush ikën, dikush nuk vjen dot se ka dhe të tjerë në mrapa. Prandaj janë të shkëputura. Keni angazhime. Po mua që më ka ikur e gjithë shoqëria e s'ka një o ka ikur në të botë, o ka ikur jashtë shtetit, s'ka mbetur njëri. Dhe unë, kur dalë në kafe, e pi kafe në vetë, mos e me bashkëshorten, s'ka shok. S'ka njëri tjetër, ka nikur. A të bëj një pyetje me qënë që kam shok që ka nikur në atë botë. Si përjetoni humbjen ose largimin e një shoku në këtë moshë? Është shumë e rëndë. Është, shiko, gjë e parë që me ndonë, thua, ikuaj pas ati e kam radhën unë. E asocion me vetën. Unë lot lëmshi. Këtë do me ndosh. Fillon të trëmba, po? Jo për trëmbur, jo së trëmbëm, jo, unë nga vdekja nuk trëmbëm. Jo, nuk është trëmbje, se të gjithë do të ikim një ditë. Nuk trëmbëm se e di që
rrugën e kam për parajs. Jo, ta themun se ndodh ky proces. Është një rrugë që do bëhet, duam apo s'duam neve. Kështu që do s'ke pse të trëmbesh. Trëmbem nga intrigat e shoqërisë, trëmbem nga ato që përjetoj për ditë në profesionin tim, trëmbem nga marrëdhëniet shumë të këqija që kanë nën e birë ose bij dhe prindi me fëmijë të cilët i çojnë prindrit tek qendra kësaj zonjës këtu. Këta nuk janë fëmijë. Janë të detyruar. Jo, dua të them diçka shumë të rëndësishme këtu. Shiko, ato që i kanë sjell prindrit tek mua, ata duan shërbim 24 orë. Por nuk them jo, të lutem. Prit. Jo, s'ka rëndësi, ka shumë qendra si puna ime. Edhe unë, djali tim nesër, nuk mund t'i them lëre punën, ti dhe mu merr me mua, sepse ajo do infermieren, ajo do psikologen, ajo do kujdestaren, ai do doktori në moment. Ne po themi kishim 2 raste brenda 24 orëshit që ne shpëtuam jetë. Dhe atë nuk mund ta bëj dot kur ti ke ikur duke punuar dhe do vish mbas 5 orësh nga puna, apo ke ikur për të bler diçka dhe do vish më vonë, ndërkohë që aty ndodhen gjëra të jashtëzakonshme. Ne aty i kemi sepse edhe kjo duhet, me thënë kanë bërë aksidente me makina janë thyer, kanë bërë fraktura të koksofemorit që janë me paterica, që janë me karroc, ne kemi posta AVC që kanë bërë goditje në tru, ne kemi demenca pa fund, ne kemi probleme nga më të ndryshme. Pra, po ne, tani, ju nuk mund të thoni që janë ata fëmijë që i çojnë aty. Çfarë do bëj ai fëmia në mesta, po ne për këto raste po flasim. Unë them për ata që ikin i lënë fëmijët prindrit vetëm dhe ikin në emigracion. Unë kam për ata se kam për këta që të rinjë. Po ata kanë ikur me shumë vite, i kanë lënë të rinjë. Jo, nuk është ashtu. A ka interes edhe nga fëmijët prapë me gjithë banorët, më shuar që jo keni qëndër? interes, po kërkesa të jashtëzakonshme llogarie. Se nuk duhet, ndaj edhe nisa pak më herët, duhet patur shumë kujdes për të mos i paragjykuar, sepse do bëhet jetë paralele dhe nuk mund të ndalosh as jetën tënde me si prind edhe personale, as si fëmia i atij prindi, dhe do mundohesh që të gjesh ndihmë sepse nuk e bën dot vetë, jo se nuk do ta bësh. Në këto raste plotësisht dakord me ju dhe me zonjën, sepse ka nevojë për ndihmë të specializuar dhe për personel të specializuar. Po dhe duhet të ketë lek që ta shpjeri atje. Por ti lësh në mosh punë prindrit. Por që janë vetëm burë e grua, dhe ti të vesh në emigracion dhe të kujtojsh një... Po që vetë prindrit nuk pranojnë në mënyrë absolute të ikin atje. Mua më kanë ardhur nga Amerika, nga Kanadaja, nga Anglia, me një insistim të jashtëzakonshëm se s'duan të rinë atje. Nuk duan prindrit vetë? Nuk duan vetë, sepse duan të vdesin në Shqipëri. Jo, duan këtu edhe pse fëmijët i kanë atje dhe është e çuditshme dhe kemi raste pafundë. Pra edhe kjo është, edhe kjo realitet është. Po dëmshuria pra dheun është e barabartë me dëmshurin për prindin. Unë atë dheun dhe prindin i vënë në një anë të peshore. Ata fëmijë vuajnë jashtë mase shumë. Këto janë parime që kanë frikë se nuk janë më aq të forta. Se unë kështu i kam për vetë time, atë dheun dhe prindrit i kam pasur një lloj. Dashuria për atë dheun është zbutur pak. Megjithatë po shkoj tek Manjolën se do shkoj në publicitet. Ku ishe? Në Francë. Doni të shtonit diçka dhe në fakt me drejtë në aspektin psikologjik. Vetmia që domosdoshmërisht do vi një moment dhe do përjetohet një moment. Mund të jetë të dy shumë të shëndetshëm, njëri prej tyre nuk jeton më. Si përballohet? Çfarë rekomandohet që të bëhet në këto raste? Së pari duhet themi, Katerina, që është shumë individuale dhe varet shumë nga karakteri i njeriut. Pra, këta që kanë karakter të fort e përballojnë më mirë se ata që kanë një karakter më të... Vetëm që të dëgjojmë dhe ne që jemi largë, se e vërtet. Ndjes. Pra, po thoja që vetmia përballohet në bazë të karakterit të fort që ti ke. Normal. Pra njerëzit e njerëzit e ndjeshëm e vuajnë më tepër. Pra janë të predispozuar... Vetmi shumë e rrezikshme, nuk ka për karakter. Për gjatë gjithë jetës sonë, ne kemi një rrugtim të vetmisë. Pra ne ndihemi vetëm her pas her gjatë gjithë jetës sonë. Por vjen një moment ku ne ndihemi më shumë se kurrë, sepse në bazë të aftësive tona, të kapacitetit ton të kufizuar, na bën që të jemi shumë herë më të ndjeshëm ndaj kësaj gjëje. Pra, përjetimi zmadhohet më tepër në faktin që ti je në moshë. Pra, dhe e ndjen vetmin më tepër se sa kurrë. Dhe është një proces që ne duhet kuptojmë që
do jetë dhe do ndodhi, por në varësi të karakteri që ka njeriu. Pra ta zbusim atë me prezencën. Ku jemi? Ku jemi neve? Me njerëz kaq të vetmuar, ku janë? Psikologët, punonjësit social, pse rinë për zyra dhe nuk shkojnë në këto njerëz? Se gjithë bota kështu punon dhe unë për këtë jam... Jo, të lutem, të mbaroj, sepse unë e gjej një problem shumë të madh, social dhe problem shumë të madhe dhe ligjor. Të gjithë psikologë dhe sociologë që kemi pa fund në Shqipëri, nuk janë në terren, janë në përzyra. Vdiq ai dhe pas 6 muajsh të gjendet i vdekur trupi. Nuk e ka fajin vetëm familja. Ku është mjeku i familjes? Ku është psikologu? Ku është sociologu që s'ka shkunje t'interesohet? Ky njeris po merr kodet e ilaçeve. Ku janë komshinj? Të lutem. Do të thënë janë shumë gjëra që mungojnë. Ende në këtë pjesën e tretë. Të lutem, këto psikologës, se po flasim gjëra shumë të bukura në teori, po unë dua të jem shumë realiste, se realitetin e kam 24 orë në 24. Unë jetoj me ata banor aty. Dhe i shikoj sa të vetmuar kanë qenë, dhe aty sa i ka ndryshuar ajo pjesa, por aman edhe roli i psikologëve dhe i sociologëve duhet jetë në terren. Të shkojnë në këta të moshuar, të vetmuar. Të bëj sikur dhe 1 orë muhabet, i bëj kaq, jo më shumë. Të lutem. Por aman, kjo nuk funksionon. Ke shumë të drejtë, por ne duhet të shikojmë historikun e kontekstit ku jetojmë. Jemi një shoqëri që jemi në krijim, në evolim të kësaj gjëje dhe të pranimit. Të lutem, se cili profesion duke u profilizuar. Duhet të jenë në terren, nuk duam teori më. Jo, nuk po flasim për teori. Po ata në punë janë, zoti Islami, janë në punë ata. Ata rrogën e marrin por rinj ditën në kafe. Rikthehemi në pjesë të fundit, do të vendosim edhe numrin e telefonit, sikur një telefonat do të ja shumë të ishte pra një i moshuar që do të na bashkohet, si gjithmonë kjo ja ka me lëviz. Ju lutem, do doja të ndaleshim tek aktivitetet që ju do të donit të kishit gjatë ditës dhe çfarë ju ofrohet këtu në vendin tonë, në terrenin ku ne jetojmë. Cila do të ishin, zonja Natasha, aktivitetet që ju do të donit të bënit? Unë deri më sot bashkë me burin jemi mirë, në të vërtet nuk kemi ndjerë në një ngushtësi, edhe pse jemi të dy vetëm, vajzat i kemi... Po për te, për ta pasuruar, për të mos qenë e zakonshme. Në një teatr ose në një opera kur bëjt, unë kam shumë kënaqësi që të shkoj. Pra ti ishte ndoshta ndonjë bilet me ulje në këtë rast? Me ulje, gjithmonë flasim dëgjon. Pensionet tona janë shumë të vogla për të bërë një jetë aktive. Po shija që edhe për në panairin e librit që nisi dje do të shkoj me vajzën, se më tha vajzën, që nuk i blejmë dot librat. Sa herë që nuk blihen librat, janë shumë të shtrenjta, po neve na i blejnë fëmia. E kuptova. Pa fëmijët jo të gjithë kanë këtë mundësi. Pra të gjithë moshuarit kanë nevojë për një lloj suporti nga fëmijët, në të kundërt nuk përballojnë. Nuk përballojnë pensionistët jetën e tyre. Te minimumi jetik që duhet të përcaktojë shteti shqiptar, që pensionisti të ketë mundësi ta blejë një libër, që pensionisti të ketë mundësi ta shijojë jetën. Po pensionisti sot mendon vetëm çdo vër në pjatë në mëngjes në drek apo nda. Me çfarë do t'i marrë ilaçet dhe sa i kushtojnë. Pra themi aty është problemi ju. Asnjëri nga ju nuk e vuri gishtin në plag. Plaga është minimumi jetik. Plaga është kujdesi shtetëror, kujdesi i pushteti. Të varfër. Me punën e madhe që kanë bërë, neve, brezi jonë, me punën e madhe që kemi bërë, jemi shumë të varfër. Ne kur shkojmë që të bëjmë pazar, shikojmë... Falë, sa vite punë keni? 21 vjetun, ndërkohë pensioni përkthyer në para. 21 vjet im shoq inxhinier minjere, që ka punuar në ato minjera që s'ka lënë minjerë të Republikës pa shkuar dhe pa punuar. Dhe merr një pension që është turp ta them. Dhe një deputet merr miliona. Përse 240.000 lekë pensioni kur ai e merrte rrogën në kohën ta asaj kohë 12.500. Zonja Natasha, 240.000 lekë thatë që është pensioni i zotrisë. Po ta lexonte një deputete, këtë nuk do ta lexonte dot. Do ta lexonte 200.000, 400.000. Ajo se 25 vite punë. 25 vite punë. Kjo është gjendja praktikisht. Të lutem, do ta çoj deri në fund këtë unë. Ne fajin e kemi tek ata që çojmë bëjnë ligje. Çojmë ignorantët, çojmë njerëzit standardet, zoti Islami, nuk rregullojmë dot gjë duke folur në të moshuarve dhe ishte një punonjëse sociale
një ekonomiste, Përshëndetje. dhe s'kishte një internet. Mirë se erdhët. Atëherë, cilat do të ishin aktivitetet që mendoni pra për të shtuar jetën sociale të të moshuarve që duhet të ishin në Shqipëri të realizueshme? Ose nëse doni të shtoni diçka tjetër, nuk po ju ndërhyj në mendim? Unë jam një pensioniste që dua t'i drejtohem shtëpisë azilit. Me fjalë pensioniste, s'kam pension. Nuk keni fare pension? Atëherë na thoni moshën, të lutem? 65 vjeç. Në telefon. Edhe 100. Po, dhe përse po Dhe nuk kam pension. Sepse nuk kam punuar, ashtu kam pasur kushtet, fëmijë nuk kam. Kuptoj. Si duhet veproj dhe a do të më pranoj azili mua? Ku shkoj? Shkoj tek minimumi jetik që unë ngrita me të madhe dhe e theksoj gjithmonë dhe që shteti nuk ekziston për minimumin jetik dhe asë një pushtet deri nga 90-ta deri tani asë një qeveri nuk është marrë me këtë punë, sepse nuk ngrimi të kërkojmë atë që në takon. Ja një minutë zonjë. Ne të gjithë duhet të ngrimi të protestojmë dhe të kërkojmë me çdo kusht minimumin jetik. Zoti Islami, më falë, se në rastin e zonjës, ajo po ngre një shqetësim realisht shumë të madh. Ajo është në ditë hallit. Ajo është në ditë hallit. Prandaj vemi te kujdesi shtetëror, shoqëror. Si zgjidhet në këtë rast si pasjellsh? Shteti i caktoi do jetoj ajo se ajo ka S'ka pension. E di si ndodhi ashtu? Që nuk ka pension, zonjë, të lutem. Pensioni nuk vjen nga qielli, cakton shteti. Po pra. Pra, të mos vënd deputete ato që thonë 307.000, 8.000, 25.000, po të vënd deputet jurist dhe profesionist që din që kërkojnë dhe din që ligje bëjnë. Ne ligjet na i bëjnë ignorantët. Ne ligjet na i bëjnë njërës të pa ndërgjeqëm dhe thjesht patronazist të pushteteve. Nuk them për një pushtet, për të gjithë pushtetet. Ato kanë vënë për ta drejtuar. Po kush i vuri, pse i vuri? Se ne nuk ndihemi. Me mirë, pra, kjo është thjesht një telefonat që mua më thotë shiko si është gjendja. E di si e ka zgjidhur bota. Zonjë, më vjen shumë keq që unë nuk di ç'përgjigje të jap. Zotëri, unë kam dëshirë, tani unë me qenë se jam në këto kushte kërkoj që të shkosh në një azil, po thua, apo jo? Po. Tova, ose ndryshe një qendër për të moshuarit. Të lutem, jo zonjë, të shkosh te shërbimi social qendror, do të më jepni minimumin jetik për të jetuar, minimumi 200.000 lekë të vjetra. Ma e do dhe kujdes. Që të jetoj se unë jam me këmbë me dorë, thuaj, se ajo nuk është e shtëlir, ajo është me këmbë me dorë me logjik me të tëra, urdo artikulon në mënyrë të shkëlqyer. Si do ta çosh në azil ti? Ajo në azil vdes para kohe. Ajo është në gjendje që mund të punojë dhe të jetojë si njeri. Në nazil, nuk vdesin para kohë. Se kam për ju. Unë kam dëshirë të kontaktoj dhe në afër me avokatin, në që ose është mundur të njërni dhe një numër telefonit të avokatit. Do të komunikojmë. Pa tjetër zonjë, t'ja them unë që tani numër e telefonit. Po prit më 068 20 15 227. Baje. Të lutem se jam duke folur dhe nuk e marrë dot për momentin. Me mesazhe dhe thua pastaj energji, po super energji edhe 75. 65 Katerina, nuk janë kaq të vështira gjërat. Le të marrim modelet siç ka bota dhe le të sistemojnë këto. Për shembull në Kopenhagen, ku isha unë së fundmi, sigurisht që ai dorëzonte shtëpinë, pensionin që kishte dhe përgjigje komplet qendra ose shteti. Mi po tani ka dhe këtë që edhe shtëpinë s'duan ta lëshojnë, ti kur je vetëm për çfarë të duhet me shtëpia? Siguroje pleqërinë tënde. Ose edhe punojnësit social duhet të shkojnë dhe të merrem në këta në përshpia. Le t'i ofrojnë një mbështetje, sikur dhe këshillime, edhe orientime. Me Kopenhagenin, moj zonjë. Po mi që da Po Marokun i krasë, me Marokun në krasë. Jemi poshtë Afrikës. Me këtë drejtim, me këtë qeverisje që kemi neve, jemi poshtë Afrikës, ta di shqiptarë. Po poshtë Afrikës. Dhe them çouni, kërkoni atë që u takon. Ne dalëm për partit me vrap, po për të drejtat që në takojnë dhe për probleme plagë të tilla shoqërore, nuk ngrihemi asnjëherë. Kjo është fatkeqësia. Vetëm interesohemi ndonjëherë për ngjyra, por ne nuk vetëm për ngjyrat nuk interesohemi. Faleminderit shumë. Ju falenderoj. Faleminderit edhe për shqetësimet që Edhe ne falenderoj për emisionet të tilla të shpresoj të bëjnë punë realisht. Ju jeni akoma të reja, po vërtet është një hall unë që e kam përdit realitetin në dorë të mërshme. Keni shumë të drejtë, por ja, mundohemi të bëjmë anën tonë. Faleminderit që na ndoqët. Njerë